Ne kemi zgjedhur një temë sot për barazinë gjinore. A mendoni se ekziston barazia gjinore midis burrit dhe gruas dhe në Shqipëri dhe gjithandej problemi besoj është. Mirë është të fokusohemi në Shqipëri. Më mirë. Unë mendoj që në Shqipëri nuk ka barazi gjinore. Kuptimin që të ketë një numër të konsiderueshëm që të vlerësohet me të vërtetë që kemi arritur një barazi gjinore. Ka po në një përqindje shumë të vogël. Dhe bizotëron më tepër jo barazia gjinore. Pra nuk ka një barazi të mirëfillt gjinore. Flasim për Shqipërinë. Në komplet jo për Tiranën, po komplet Shqipërinë. Megjithatë shoqëria civile, shoqatat janë përpjekur kanë ngritur zërin, po ajo fat ndryshme. Janë ngritur për të ngritur zërin, kuptimin që le të ketë një barazi gjinore. Po fakti është i tillë që në një vend ku ka sa më shumë protestë për një fenomen të caktuar tregon që nuk ka barazi gjinore, sepse në rast se do të kishte, këta nuk do përpiqeshin të dilin. Revolucion gjithmonë ka kur ka pak kënaqësi. Kur gjërat janë në rregull, nuk ka nevojë që të ketë të ngrihet zëri. Kjo është ideja. Unë do të thoja që ndoshta nuk kuptohet tamam koncepti barazisë gjinore. Se shpesh thuhet sikur burri duhet jetë i barabartë me gruan. E thon, çfarë kërkoni juve gratë, barazoheni me burrin? Barazia gjinore në Shqipëri konceptohet jo si një barazi e të drejtave midis burrit dhe gruas, por si një ndryshim i roleve gjinore. Ky është gabimi i konceptit. Nuk kupton? Ti mund shikosh një vajzë së re në rrugë dhe thot absolutisht dhe kjo fillon qartësimin ndaj konceptit. Absolutisht dhe kjo fillon qartësimin ndaj konceptit, por kjo fillon tek mentalitetit, tek struktura të menduarit. Sepse është krijuar një strukturë të menduarit që barazinë gjinore e kupton si ndryshim të roleve gjinore. Pra, në qoftë se ti je në rrugë duke kaluar, një femër mund të thotë që zbriti se do kaloj unë. Kjo për shkakun nuk është barazi gjinore. Barazi gjinore është jo mirë filli dhe ajo mund ta liroj rrugën, mund të kalosh. Sepse konceptohet ndryshe, po. Barazi, ose boll ose mjaft qeverisë. Po, ose mjaft qeverisë burrat, tash do të qeverisim ne gratë. Nuk mendoj një balancë që do të jemi një lloj. Pra kjo nga ana e grave. Nuk mendojnë që do të ketë një balancë. Pra jeni ju, jemi do të kemi edhe ne të drejtat. Por kuptohet si një ndryshim i roleve. Pra boll ju tash jemi ne. Kjo është ideja. Ky është gabimi i konceptuar barazisë gjinore. Barazi nuk është të ndryshojmë rolet, që ishit ju tani ne. Barazi do të thotë balancë peshore. Kjo është i barazi e mirëfillt, që ato pozicione që mund i ketë, pozicione punë, poste të punës që mund i ketë një mashkull, fare mirë mund i ketë një femër. Kjo është i barazi gjinore e mirëfillt. Jo ndryshimi i roleve gjinore, dallon ndryshimi i roleve gjinore. Pra bëjmë punë të shtëpisë si bëj dhaj, është tjetër gjë. Kështu që kjo është si ide. Ndoshta ne shqiptarët kemi nevojë për pak psikolog. A i besojmë në psikologëve, a shkojmë te psikologu? Ja. Në rast nevoje. Ne nuk i besojmë psikologut. Dhe ka shumë arsye pse shqiptarët nuk i besojmë psikologut. Një ndër arsyet kryesore është një mentalitet jo i zhvilluar, jo i kultivuar. Me idenë që nëse shkon ke psikologu, ti nuk je në rregull. Por çdo person e ka të nevojshme të shkojë te psikologu. Sepse çdo njeri akumulon stres vetë vetë. Po të dhe Freudi, me zhvillimin e qytetërimit, thot Freudi, është mëse normale dhe numri i tepërt i neurotikve. Është mëse normale sepse qytetërimi kultivon neurotik qytetërimi. Sepse është një jetë e ngarkuar, normalisht e stresuar dhe është mëse normale. Kështu që prania e psikologut në çdo institucion, në të gjitha institucionet, qoftë publike, qoftë private, çdo administrat, absolutisht e ka të nevojshme. Ja shtetë për shumë dhe në kompani që meren me marketing ose me shitje makinash, për shumë po përmend Volkswagen ose Superbenzin e tjere tjere, Mercedes-Benz, kam psikolog brënda administratës tyre që mund duket si e habiqme, këtu punohet, prodhohen makinash në prani psikologut, sepse është e nevojshme prani psikologut në çdo institucion. Në të gjitha institucionet është e nevojshme. Që ne duhet të bëjmë pak propagandë në të drejtim për të besuar. Por anashkalohet dhe shqiptarët nuk ka një mentalitet, unë të thash dhe në fillim, që ta marrin si të mirë që janë, që të shkosh të psikologu, një loj, si kurse ti mund të shkosh ke dentisti. Pra, për të shkuar të dentisti, ti shkon kretë normal.
Nëse për shkuar të psikologu, ndruhen sepse e lidhin të shkojnë të psikologu me një problem të theksuar mendor. Po e së shi problemi të theksuar mendor, të shkosh të psikologu. Thjesht ti, shkakon stresin që ti ke. Si në përgjithësi që tek ne nuk ekziston kultura shëndetësore. Kultura shëndetësore se eksakt. Ose në këtë rast kultura për të kuruar shëndetin mendor më tepër, se kultura shëndetësore se kur na dhëmbaj dhëmbi do shkojmë patjetër ne. Edhe aty deri edhe në gradën e fundit presim. Po, por edhe një problem mendor mund të jetë po aq i rëndë saç mund të jetë edhe një problem fizik. Se edhe problemi mendor është edhe psikik edhe fiziologjik. Pra të shqetëson, diçka të shqetëson është edhe psikologjike dhe somatike, trupore. Ti nuk ndihesh mirë etj etj. Nuk ndihesh mirë nga ana shpirtërore, nga ana emocionale etj etj, gjë e cila ndikon në shëndetin tënd. Kjo është ideja. Faleminderit për mendimin tuaj. Faleminderit juve.